Të nderuar shikues, përshëndetje, mirë se po takohemi sërish në këtë edicion të ri të emisionit të pasditës Imazh. Do të flasim sot me kryetaren e alternativës zonjën Mimoza Kusari Lila për zhvillimet e fundit politike, por para se të nisi këtë bisedë me zonjën Mimoza, dua që një lidhje të drejtë për drejtë, kem gazetarën e RTK-s në Bruksel, është Gjeraqina Tuhina, e cila do të na informoj se çfarë ka ndodhur në një takim atje. Nga mediat dhe nga burimet të afërta kemi marrë vesh që ka pas një përplasje të ashpër të kryeministrit Ramush Haradinaj me shefën e politikës jashtme të BE-s Federica Mogherini, gjithsesi që do t'i kemi tani informacionet e fundit. Gjeri, po dëgjojemi? Po, Fitore, praktikisht ishte përsëritja asaj çfarë ka ndodhur vitin e kaluar kur njëjt ishte anuluar konferenca për shtyp pas takimit të rregullt të MSA-s në mes të Brukselit dhe Prishtinës, dhe njëjt kur kryesuesi delegacionit kosovar ishte kryeministri Ramush Haradinaj, ndërsa kryesuese delegacionit evropian ishte Federica Mogherini, shefe diplomacisë evropiane. Është e qartë se atmosfera ka qenë e tendosur, madje pritej që të jetë e tendosur, duke pas parasysh shkëmbimin e mendimeve, qëndrimeve, deklaratave në relacionin Prishtinë-Bruksel, që nga momenti kur qeveria e Kosovës kishte vendosur që të vëjë taksën për mallrat e importuara nga Serbia dhe Bosnia e Hercegovina në Kosovë. Çfarë ka rënduar më shumë atmosferën është edhe letra e javës së kaluar, e nënshkruar nga Mogherini, Han dhe Cecilia Malmstrom, komesare për çështje tregtie, ku ofrohet nisje procesit për gjetjen e një zgjidhje, si quaj, e përshtatshme për nevojat e Serbisë përkatësisht Kosovës, mirë po, si gjest të mirë, kërkohej që qeveria e Kosovës ta suspendoj vendimin për taksën dhe të nisin këto biseda, diçka që ishte refuzuar nga kryeministri Haradinaj në letrën e dërguar të shtunën përkatësisht me 15 dhjetor. Edhe burimet brenda takimit kanë thënë se ishte atmosferë kogja e tendosur, kishte përplasje, thuhej madje disa diplomat theksuan se palët ishin madje shumë të sinqerta sa i përket qëndrimeve. Pala evropiane doli me një komunikat të thatë për shtyp, ndërsa kryeministri Haradinaj foli shkurt para gazetarëve, duke thënë se ka prezantuar qëndrimet e Prishtinës para së gjithash ato që kanë të bëjnë me liberalizimin e vizave dhe padrejtësinë përse qytetarët e Kosovës vazhdojnë të mbesin në geto përkundër faktit se janë përmbushur të gjitha kushtet për heqjen e regjimit të vizave, ndërsa sa i përket çështjes së taksave, ai ka nënvizuar se ka kaluar koha kur duhet të merren vendime gjysmake. Sipas tij, gjithçka duhet të jetë në kuadër të një marrëveshje gjithëpërfshirëse në mes të Kosovës dhe Serbisë, e cila para së gjithash duhet të nënkuptonte njohjen e dyanshme, por edhe antarësimin e Kosovës si në OKB ashtu në mekanizma të tjerë ndërkombëtar. Maja Kociančić, zëdhënësja e Federica Mogherinit, tha se ishte vendimi përbashkët i Mogherinit dhe Ramush Haradinaj që të mos të ketë konferencë për shtyp, mirë po një gjë e tillë nuk u konfirmua nga kryeministri i Kosovës, i cili vetëm tha se nuk din pse është anuluar konferenca dhe na këshilloi që t'i drejtohemi zyrës së Mogherinit për sqarim, por çfarë është interesante është hera e dytë që kjo po ndodh. Takimi i MSA-s është i vetmi rast kur në Bruksel paraqiten zyrtarët evropian me politikanet e Kosovës. Kjo ndodh vetëm një herë në vit. Në rastin e Kosovës ishte takimi i tretë, do të ishte hera e tretë kur do të kishim ndonjë prononcim të përbashkët të palës së Brukselit dhe të Prishtinës. Mirë po është hera e dytë që po anulohet konferenca për shtyp. Takimi i njëjtë ishte mbajtur sot paradite me Ukrainën, i formatit të njëjtë do të mbahet nesër me Serbinë, ku kryesuese delegacionit do jetë kryeministria Ana Brnabić, me siguri nuk do të ketë anulim të konferencës, dhe ne si gazetar do të tentojmë që të marrim shpjegime nga Mogherini personalisht dhe të tregoj se pse ka refuzuar të drejtohet mediave pas takimit me delegacionin kosovar. Deri më tani, pra Gjeki mund të thuhet që arsyeja është përplasja pse nuk është mbajtur një takim me mediat, por nuk ka asgjë zyrtare. Nuk ka zyrtare, por as nuk do të ketë zyrtare, sepse kjo është praktika e Bashkimit Evropian që mos të jep shpjegime konkrete. Zyrtarët evropianë në kushte anonimiteti natyrisht se konfirmojnë faktin se ka pas tensione të jashtëzakonshme brenda takimit, nuk ka nevojë që ata të konfirmojnë se vetë fakti se
është anuluar konferenca për shtyp, tregon se nuk ka disponim as që të jipen gjeste diplomatike që të tregohet si pa ku kurtoazia sa i përket palëve. Mirë po, ata që ishim brenda në takim thanë se atmosfera ka qenë shumë serioze, takimi si i tillë nuk ka qenë përmbajtësor. Zyrtarisht thuhet se është mbajtur edhe një takim në kuadër të MSA-s, por thjesht ka pas vetëm përplasje fjalësh dhe praktikisht ndërprerje të një takimi. Andaj edhe zakonisht duhet të dilet edhe me një qëndrim të përbashkët të dyja palëve, kësaj radhe nuk ka komunikat të përbashkët, ka komunikat të njëanshme të Bashkimit Evropian, ku sërisht shprehet keqardhja e thellë për vendimin mbi taksën, sërisht kërkohet që të hiqet kjo taks, mirë po nuk ka qëndrim të përbashkët që edhe është edhe një dëshmi se atmosfera ka qenë jashtëzakonisht e tendosur, diçka që jo shumë shpesh ndodh në takimet e këtij formati këtu së paku në Bruksel. Gjithsesi, po duket gjeki ashtu si shte edhe ti që kryefjalja ka qenë taksa 100%, po ashtë edhe në media që kjo ka qenë e kundërshtuar shumë nga kryeministri Haradinaj, duke mos pasur, ndoshta mos lënë mundësinë edhe për të pasur një diskutim apo debat për të arritur një marrëveshje të tillë. Në anën tjetër, në Kosovë ka pas një fushat në rrjetet sociale për zonjën Mogherini, ka pasur edhe një deklaratë në rrjetet sociale nga ajo ku është thënë që është keq kuptuar, ndoshta paksa mënyra se si ka folur ajo për taksën. Shihet kjo atmosferë, kjo ndoshta ky tension që po vjen nga Kosova për andej? Po të jemi të sinqert, Federica Mogherini e vën theksin tek taksa për situatën e tendosur në kuadër të dialogut për normalizimin e raporteve në mes të Kosovës dhe Serbisë. Taksa, ndonjëherë përmendet edhe vota në Parlamentin e Kosovës për transformimin e FSK-s, përmendet si elemente përse tani dialogu është në qërësokak. Taksën e ka përmendur disa herë Mogherini si arsye për tendosje të dialogut, mirë po ajo asnjëherë, as në takime prapatyrëve të mbyllura, as në prononcime për shtyp, nuk i ka dhënë ndonjë referencë sjelljeve të Beogradit zyrtar për sa i përket çështjeve që kanë të bëjnë me dialogun, apo nëse Beogradi zyrtar gjithçka që ka bën është në frym të normalizimit të raporteve. Gjithsesi, dita e nesërme është gjithashtu e rëndësishme sepse priten shumë shpjegime me që ajo do të paraqitet para mediave me kryeministren e Serbisë Ana Brnabić dhe të shohim se çfarë do të thotë në këtë drejtim, por është e vërtetë se taksa është theksi dhe fajtori kryesor apo fajtori kujdestar të shprehim ashtu për gjithçka që shkon keq tani në raportin Bruksel-Prishtinë, së paku ashtu mendojnë zyrtarët evropian. Post taksës është e qartë se kryeministri Haradinaj e ka ngritur çështjen e vizave, e ka thënë atë edhe publikisht para mediave se ka thënë se është e padrejtë që të vazhdojnë qytetarët të mbesin në geto përkundër përmbushjes së kushteve, por edhe zyrtarët tjerë evropian kanë thënë në kusht anonimiteti se ndonë se vizat asë që janë temë e stabilizim asociimit, çështja e parë që është ngritur nga delegacioni kosovar, jo çështje, por akuzë, madje kanë përdorur këtë shprehje se takimi ka nisur me përplasje në lidhje me vizat, e më pas ka vazhduar me taksën, ndonë se përplasja mbi taksat është pritur, duke pas parasysh refuzimin që është bërë ofertës së fundit të Brukselit për gjetjen e zgjidhjes, e që u refuzua formalisht me letrën e Ramush Haradinaj dërguar të shtunën e kaluar, vetëm 2 ditë para mbajtjes së këtij takimi. Qiraqina, faleminderit shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Besoj që do të lidheni edhe gjatë edicioneve të tjera në kuadër të emisioneve në RTK. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues, po kthehemi me mysafirin që e paralajmërova, është zonja Mimoza Kusari Lila, po nisi me këtë temë. Zonja Mimoza, fillimisht përshëndetje, mirë se erdhën Imazh. Faleminderit për prezencën. Një tension në mes përfaqësuesve të BE-s, respektivisht zonjës Mogherini dhe kryeministrit ton Ramush Haradinaj, tha gazetarja jon që ka nisur me liberalizimin e vizave dhe është ashpërstuar shumë me taksën 100%. Ne kemi ditur pak a shumë se cilat janë deklaratat e BE-s, e keni pritur një takim të tillë, sepse tha dhe Gjeraçina është 3 herë në vit, është hera e dytë që nuk ka një konferencë për shtyp nga të dyja palët. Them të drejtën, nuk e kam prit që do të ketë një atmosferë miqësore, nuk e di se nuk kam qenë brenda se deri në çfarë shkolle ka eskalu situata. Po shihen pozicionet e Bashkimit Evropian në raport me shumë ngjarje në Kosovë, domethënë prej mos liberalizimit të vizave, tek reagimi për formimin e ushtrisë apo votimin e projektligjeve në lexim të dytë për transformimin e FSK-s në ushtri, natyrisht edhe reagimet për taksën 100%.
Mendoj që do t'ishte shumë e menqur edhe nga kryeministri Haradinaj edhe nga përfaqësuesia e qeverisë Kosovës që të kenë planin e tyre, natyrisht që kundërshtit të shprehen, por jo në formën e eskalimit situatës. Do me thënë, nëse për një gjë Bashkimi Evropian njihet për proceset që duhet të ndërtohen në raport me integrimin. Ne deshtem apo nuk deshtem në rrugtimin ton, Kosova prap e sheh veten si pjesë Bashkimit Evropian. Po them se Bashkimi Evropian ka lënë kosovarët, domethënë në një farë izolimi të padrejtësisht, absolutisht pajtohem, por janë shtetet anëtare ato të cilat kanë dështuar që të votojnë ose të fusin në agjendë për shkak të agjendave të tyre nacionale që janë anti-imigrim. Ndërsa sa i përket taksës, unë ja kam komuniku edhe drejt për drejt kryeministit Haradinaj, kam thënë disa herë dhe publikisht që duhet të jetë një kërkesë e veçantë. Do me thënë kërkesa se Serbia ta njohë Kosovën dhe pastaj ne e heqim taksën, e dim gjithë se mundet mos me ndodhë. Këtu deshta ndalem, sepse kam lexuar dhe një deklaratë të juajën, e keni treguar kohën kur ju keni marrë një vendim të tillë si ministre në atë kohë, diku 7 vite ka për reciprocitet për Serbinë dhe Bosnjën, edhe keni thënë që ka qenë një objektive qartë. Kjo objektivja e njohjes Kosovës nga Serbia, do me thënë, nuk ju duket e qartë. Realisht është e pamundur. Po nëse arrihet që kjo t'jetë kushti për të hyrë në dialog, nuk e besoj se do të arrihet. Nuk më pengon fare që taksat jetë në fuqi, do më thënë t'jemi të qartë, nuk është se e kemi atë problem, po nëse dëshirojmë që të kemi të njëjtën kohë të arrijmë përfitime të cilat janë objektiva të matshme dhe në aspektin kohor dhe në aspektin material. Tjetra është një kundërthanie dhe një dobësia kryesore, ndoshta e kësaj qeverie, prej formimit saj, është mungesa e krijimit të një konsenzusi nacional, të përgjithshëm. Do të thënë në të gjitha nivelet kemi një vit të qartë se cili është orientimi i vendit. Pajtohem nëse dëshirojmë ose nëse pajtohemi dhe konsiderojmë si primare që të kemi taksën, që nuk negociojmë me Serbinë, që ne i shtym përpara agjendat tona, gjithë jemi në një vit. Por në një anë, sot kemi një takim të bërë me tensione, ndoshta ka pas edhe incidente brenda, nuk e di se çfarë gjuhë është përdor, por në anën tjetër e kemi një seancë të jashtëzakonshme të thirrur të shtunën për të votuar një ekip negociator me nguti, me platformën, mungoi draft ligji ose mungoi projekt ligji për delegacionin që ishte ma herët edhe kushti i sponsorusit, në këtë rast Partisë Socialdemokrate, të mbështetura nga koalicioni i qeverisës. Atëherë për çka e bëm ne atë, ose për çka e votoi Kuvendi i Kosovës? Unë personalisht dhe natyrisht edhe qëndrimi alternatives ka qenë që në këtë moment, kjo është e pa kuptim, për arsye se ne kemi shkuar në një rrugë krejt tjetër tash. Do të thënë nuk po flasim për normalizim të raporteve, ne duhet ta dimë se në cilën kohë do të jemi gati që të hyjmë në dialog. Do të thënë apo shihet se tash janë kriju kushtet për dialog, unë konsideroj që prej ditës sotme ende më larg është ku dialogu. Pse atëherë ajo nguti edhe prej vetë kryeministit Haradinaj dhe partisë tij në Kuvendin e Kosovës. Do të thënë sinjalet janë tepër konfuze që vijnë nga vendimarrja kosovare. Sot nëse pyet një qytetar të Republikës Kosovës se a e din sakt edhe qartë se ku është nis vendi ose cili është orientimi i vendit, jam e sigurt se nuk do ta dinë. Por edhe ne në politikë bërje nuk e kuptoj tash si antare ose e përfaqësuese e opozitës se çfarë orientimi kanë. Domethënë orientimi, nëse është ideja që sot kryeministri Haradinaj t'jep një lajm në Kosovë për forcën e tij edhe për të themi për konfirmimin edhe këmbgulsinë e tij që ta mbajë taksën dhe të treguohet patriot ndaj Serbisë, atëherë pse i nguti gjithë ato burra dhe gratë shtunën pas dite në Kuvendin e Kosovës që ta votojnë ekipi negociator për dialog me Serbinë? Se ju ishit kundër zonja Imazh veç për shkak të ngutisë apo ishit kundër me krejt? Jo, është çështje parimore. Me krejt atë çfarë ndodhi në ta tregoj procesin. Procesi ka qenë që ne kemi biseduar edhe me PSD-n dhe është në një farë mënyre është dakordu që duhet shkojnë disa hapa. Hapi i parë është natyrisht ruajtja e integritetit territorial të Kosovës. Ajo çka presidenti i vendit jashtëligjshëm dhe jashtë kushtetutës filloi ta negociojë muaj më parë, që besoj edhe kjo është një arsye shtesë që është diskutuar se është nxit tensioni sot në Bruksel, që ka ndodhur në zyrën e Frederica Mogherinit midis dy presidentëve. E dyta ka qenë nga ne që të kemi një platformë dhe një udhëzues të qartë të dialogut dhe të pikave që do diskutohet në dialog, dhe e treta është ekipi negociator. Ndërsa dje krejt çfarë kemi kuptuar ne, momenti kur alternativa e ka pa që po shkohet në një drejtim i cili nuk është më përfitues për vendin, po është në një vendim i cili do të gjejë një arsyetim për qeverinë ose për koalicionin që themi se ne po bëjmë diçka sa i përket dialogut. Por çfarë mund të
arrihet realisht nëse e ki një ekip negociator, ndërsa i ki pozicionet ende ma të larguara sot se sa që i ke pas të shtunen. Po edhe të shtunen nuk i ke pas për ofert. A e ki Serbin, shumë armiqësore ndaj Kosovës, Kosovën që e ka taksin 100% me të drejt të plot, ndaj produkteve të Serbis, e ki Bashkimin Evropian i cili nuk e miraton takse, nuk e miraton ushtrin, po duhet jetë ndërmjetësuese dy palëve, atëre po kuptojmë që qartë Bashkimi Evropian bën një rënan, në këtë rast nuk është e Kosovës, dhe tashmë kemi kuvendin e Kosovës që ngutet një ditë mas votimit të ushtrisë, që as 24 orë mos t'i kemi një farforme, një fest, kemi votimin e këtij ekipi se ky ekip pas ka me bo mrekulli. Jo, asgjë nuk do të ndodhë. Dhe fatkeqësisht tash kemi hyrë në vorbullën ose në ciklin e prodhimit të krizave të njëpasnjëshme, cilat deshtëm apo nuk deshtëm, duket se do të zgjidhen vetëm nëse shkojmë në zgjedhje të jashtëzakonshme. Formimi i kësaj ekipe ose rezoluta e PSD-s ka nisë që një kohë të gjatë dhe ka pasur edhe komunikim edhe me partitë opozitare. Fillimisht, PSD-ja është në opozit dhe është bashkë me ju, me Lidhjen Demokratike të Kosovës dhe vetëvendosjen. A është pak problem funksionimi i opozitës në këtë mes, zonja Mimoza, po shihet që keni kogja shumë mendime të ndryshme për ngjarje të ndryshme politike që po ndodhin? Po, opozita ka humbë shansin e vetë në fakt pak ma herët në këtë proces që të ketë një vendimarrje të unifikuar. Dhe kjo ka ndodhur për shumë arsye. Nuk ka ndodhur vetëm për shkak PSD-s, ka ndodhur edhe për shkak mos koordinimit ma hershëm edhe të vetëvendosjes LDK-s. Ne kemi qenë pjesë e grupit parlamentar të LDK-s, për shkak të arsyeve tjera jemi të rrejkë, por prapë kemi vetë në opozitë dhe jemi dakordu që të vazhdojmë të koordinuar në aktivitetin opozitar, por Kuvendi i Kosovës ka mundur që në muajin maj me iniciativë të opozitës të miratoj rezolutën vetëm për mos ndryshim të kufive. Kjo kaloi, domethënë kjo shkoi dhe ne humbëm këtë shans. Kemi pastaj ka pas bojkotime të vazhdueshme të seancave në Kuvendin e Kosovës nga opozita për treguar se kjo qeveri nuk ka legjitimitet, ndërsa dilte që gjithmonë ka pas deputet edhe nga opozita, në këtë rast një deputet edhe nga Lidhja Demokratike e Kosovës, pastaj pas ndarjes së vetëvendosjes edhe PSD-ja, pastaj humbi kuptimi i bojkotimit të seancave, që domethënë ishte një veprim i cili nuk e prodhoi një rezultat çfarë u prit në fillim. Por gradualisht me situatat cilat vendi po shihet që po e humb orientimin, duhet ose të kthehet në funksion një tryezë në cilin do të prezantohen prioritetet nacionale dhe periudha afat shkurtër e tyre, dhe përcaktimi i datës zgjedhjeve, ose ne me të vërtet do të jemi në një spirale, si që tash, të krizave, të prodhimit të krizave të njëpasnjëshme. Pse? E ke presidentin një anë i cili ka pas një qëndrim krejtësisht kundërt me atë të kryeministrit në raport me dialogun. E ke kryetarin e kuvendit që ka qenë më tepër në anën e qeverisë në këtë rast, se sa në anën e presidentit, por jo me qëndrim të qartë, në veçanti kur është kërku distancimi nga qëndrimet e presidentit, për arsye të lidhshmërisë së mëhershme me Partinë Demokratike të Kosovës. Dhe partitë opozitare të cilat në shumicë kanë kundërshtuar ndryshimin e kufive, por gjithashtu që i ka mungu forca që të kemi një lëvizje ose ndryshim në votë mosbesimit në kuvend. Por, siç po e shohim dhe nëse kryeministri dhe qeveria e kanë seriozisht për vendin, atëherë me të vërtet e vetmja mundësi e kthimit në agjendë mirëfillt politike është ulja dhe ftesa në tavolinë dhe përcaktimi i datës së zgjedhjeve. Sinqerisht nuk e shoh më se cila është forma më e mirë e daljes nga kjo krizë. Po them edhe një herë, kontradita më e madhe që ka krijuar, se sot mund të kemi gjithë këto lajme se është bërë diçka e madhe sot në Bruksel. Sot në Bruksel s'ka ndodhur asgjë e madhe. Sot në Kosova vazhdimsi po tregon që nuk po e ka të qartë se cilës rrugë është nis, edhe pse po i merr disa vendime, po të cilat nuk po janë të koordinuar mes veti. Ne duhet ta kemi një plan të qartë. Sot kryeministri Haradinaj në Bruksel do duhet të thoshte. Taksa mbetet në fuqi deri në këtë pikë. Me liberalizim keni dështu. Po, e kuptoj. Edhe liberalizimin e kishte thënë. E kuptoj, po. Mënyra se si duket si ka thënë kanë shkaktuar këtë formë që nuk kanë dalë bashkë. Ose ndoshta kanë pritur që mund të ketë lëvizje në deklarata zotri Jo, por duhet, ndëgjam, në rast se në vazhdimsi, në rast të ballafaqimit me situata të krizave ose të qëndrimeve të ndryshme, shiqohet mundësia se cili është procesi nëse duhet të parafrohen ato ndryshime. Nëse ka shku në aspektin personal konfrontimi me zonjën Mogherini, atëherë nuk e di se cili do të jetë qëndrimi tjetër i qeverisë kur do të kemi një përfaqësues të lartë ose një përfaqësues të lartë tjetër të Bashkimit Evropian. Domethënë ne e kemi kuptuar që ajo që ka ardhur nga Bashkimi Evropian nuk ka qenë për fitim të Kosovës. Por ne duhet të kemi strategjinë për veprimin me Bashkimin Evropian dhe jo me zonjën Mogherini në veçantë. Domethënë ajo është një përfaqësuese, por mandati i saj s'ka dhënë shumë shpejt.
Do me thënë, kryeministri Haradinaj nga Brukseli është dashur të jap një lajm edhe kosovarëve të tregoj se cila është strategjia e veprimit të Kosovës karshi Bashkimit Evropian. Jo fyrjet ofendimet me zonjën Mogherini. Krejt këto që ka ndodhur në Kosovë janë legjitime nga populli i Kosovës. Kryeministri është në rol tjetër, është në rol institucional, është në rol vendimarrës, është në rol udhëheqës. Ai duhet të tregoj vendit, ose të paktën ajo është thirrja e pozitës që ai mban, që cili është orientimi i vendit në raport me Bashkimin Evropian. Dhe jo fyrjet ndërpersonale ose sjellja e tensioneve në atë pikë që mo nuk pranoj të dalin bashkë para mediave. Unë me gjitha qëndrimet mund të pajtohem që ai ka prezentuar. Nuk pajtohem me formën dhe nuk pajtohem me mjegullin që është shkaktuar në Kosovë. Çka u desht atëherë të votohej ekipi negociator të shtunën në rast se qëndrimi i Kosovës është ky që është prezantuar sot në Bruksel. Domethënë kujt po dojmë të shesim çka? Nëse është ideja të shkojmë deri në Bruksel dhe të tregojmë, të bëjmë folklorizëm për me ardhur këto lajme këtu në Kosovë, atëherë okej, ndoshta përfiton në zgjedhjet e ardhshme se tregon se çfarë force ka. Po çka e miri sjell Kosovës? Ne duhet prapë po me këtë Bruksel të kemi, domethënë bashkëpunim ose të kemi raporte drejt një rruge që ne synojmë të paktën, kjo ka qenë e fundit, nëse synojmë të ndrojmë orientim atëherë është strategjikisht diçka tjetër. Por, po them edhe një herë, para se të personalizohet, ne krejt tjerë qytetarët të Republikës Kosovës, gjithë ato komente në Facebookun e zonjës Mogherini nga kosovarët presion janë legjitime dhe tërësisht të drejta. I takon kryeministrit thotë se ky është frustrimi i kosovarëve me krejt politikat që ju drejtoni. Çka mendoni ju zonja Mogherini, cila do të jetë e ardhmja e Kosovës ose si duhet Kosova ta projektojë veten me Bashkimin Evropian kur keni këtë çështje? Çka mendoni ju se si duhet projektojmë ne veprimet tona në karshi Serbisë kur Serbia e ka bërë 1 2 3 4 5, ndërsa ju as edhe një fjalë të vetme nuk e thoni, por e thoni këtë për Kosovën. Domethënë duhet çështje tjetër. Me të vërtet për mua si qytetare e Republikës, si përfaqësuese e partisë politike, si anëtare kuvendit Kosovës, më jep shumë pasiguri dhe ndjenjë jo të mirë të thuhet se ka ndodhur një gjë e tillë në mbledhje dhe askush nuk din të tregoj se çfarë do të ndodhe ardhmja. Po, a mendoni zonja Imazh që vendimi për taksën i marrë nga kjo qeveri ndoshta na ka ngritur në një pozicion që të kërkojmë edhe ne diçka në raport me BE, në raport edhe me Serbinë. Zakonisht në tavolinën e bisedimeve kemi dhënë më shumë se që kemi marrë dhe ndoshta është një gjetje, nëse mund ta themi, e cila i vë shqiptarët e Kosovës në një pozicion tjetër përballë këtyre proceseve. Unë pajtohem, por e thash edhe një herë, kam kaluar këtë rrugë më herët në vitin 2011 kur nuk ka qenë taksa, apo ka qenë kufiri tërësisht i mbyllur për 50 ditë ka qenë në vendim. Dhe ka pas komunikim me Bashkimin Evropian derisa është arrit qëllimi. Njoja vulave të Kosovës ka qenë. Njoja vulave të Kosovës nga Serbia dhe nga Bosnia Hercegovina. Domethënë ideja është që komunikimi nuk mbyllet. Qëndrimi dhe vendimi mbeten fuqi, por ekziston forma institucionale e komunikimit se çka ne duam. Si që ndëgjova zonjën Tuhina, prej fillimit, domethënë si është hap takimi, ka filluar me tensione. Nëse ka shku kryeministri në Bruksel vetëm të krijojë tensione dhe të kthehet mrapa, atëherë është tjetër, ndoshta ai ka një strategji që ne nuk e dimë. Por nëse ka shku të komunikojë këto që e përmende, që ne tash jemi në një pozicion cilin ne vendosim kushte, atëherë duhet një formë tjetër e komunikimit. Nuk ka nevojë të krijohet tensione, duhet flasim veprimet më tepër se sa fjalët ose tensionet e shkaktuara nga emocionet e momentit. Domethënë në politikë duhet kuptohet se cili është synimi, se çka synojmë të nxjerrim nga ai takim. Nëse synimi ka qenë ti thuhet në fytyrë Frederika Mogherinit se je e paftë ose ke shkaktuar probleme dhe ne nuk komunikojmë me ty, ka mund të dërgohet një letër nga Kosova dhe kryeministri të mos merr pjesë fare në Bruksel. Por nëse ideja është të nxjerrë diçka, atëherë dhe duhet të komunikohet. Si mjeti kryesor në politikë është komunikimi, nuk është sharja fyrjet ose forma më dramatike e domethënë përcjelljes mesazheve. Po duket se kjo që ka po ndodh me politikën në Kosovë, në parlamentin e Kosovës, po do mu përcjell edhe në Bruksel. Po them prap, taksa të mbetet në fuqi, ne të dim sakt dhe qartë se cilat janë objektivat tona. Këtë po dështon kryeministri dhe qeveria ta përcjellin tek kosovarët. Cili është objektivi i qeverisë së Republikës Kosovës? Nëse krejt për ne është e rëndësishme njohja nga Serbia, të themi se Serbia nesër na jep njohjen dhe pastaj çdo ditë të jetës do të vazhdojnë me të njëjtat probleme cilat i ka pas deri më tash. E kemi për shembull shtetin mosnjohës antar të BE-s Greqin dhe nuk ke probleme nga Greqia. Në fakt edhe të voton pozitivisht në antarësime. Domethënë nëse krejt synimi është njohja dhe mendojmë që ka mu përmirësu jeta qytetarëve të Kosovës vetëm pas njohjes nga Serbia, atëherë kemi gabim. Por nëse synimi është normalizimi dhe nxjerrja sa më mirë e Kosovës në raport
me ngjarje të cilat ne na rrethojnë, atëherë me të vërtet duhet një strategji tjetër. Ka disa lajme që po dalin tani zonja Imazha, si duket pas këtyre takimeve, ka disa lajme të portaleve, nëse nuk e di sa janë të konfirmuara, por thot që çështja e vizave për Kosovën po shqyrtohet, thot Mogherini, ndoshta ka qenë deklaruar më pas ose gjatë takimit, sepse nuk po dim se si është diskutuar. Ju më thatë që atë që e keni problem në këtë ekipën e bisedimeve dhe rezolutën e PSD-s ju ka duk që ka ndodhë diçka me nguti dhe nuk ka pas nevojë të ndodhë të shtunën. E pas që pas 3-4 orëve kanë arritur të bëjnë numrin prej 61 deputetëve për të votuar tutje. Keni problem me ekipën e bisedimeve, në kuptimin çfarë thoni për emrat të cilët sot janë në këtë ekip të votuara? Problemet janë shumë fishta. Në fakt, problemi kryesor është me procesin. Nuk është problemi vetëm me emrat, problemi është me procesin. Do me thënë, çka garanton dhe çka sjell ky proces. Cila është platforma dhe natyrisht emrat të cilat tash në mënyrën se si janë hudh aty, do me thënë është ekip negociator qeveritar. Se ka nevojë të vinë kuvent ose të themi se kuvent diplomat. Po e kuptoj. Po, në anën tjetër gjithë janë zyrtar qeverisë. Nesër nëse ke zgjedhje dhe e ke një qeveri tjetër të mandatuar, cili është procesi. Nuk ka qenë problemi kryesor vetëm ekipi negociator. Problemi kryesor ka qenë konfirmimi i disa qëndrimeve dhe vlerësimi i gjitha marrëveshjeve të arritura, cila është kërkuar në vazhdimsi. Do me thënë, forma e ardhjes deri te ky vendim është bërë në një mënyrë të negociatave, thua se duhet të përfitoj dikush fshehurazi dhe jo në mënyrë të hapur. Edhe pse edhe kur kemi shku në tyrezën që mbaheshin të thirrur nga kryetari i kuvendit, që kam qenë edhe pjesëmarrëse, propozimi ka qenë i njëjti. Të gjinden se cilat janë pikat e përbashkëta me partitë opozitare, dhe qoftë edhe nëse duhet të caktohet data zgjedhjeve, të caktohet ajo, por duhet të dimë se dialogu kërkon një konsenzus nacional. Dhe tash nëse e kemi një qeveri të pakicës dhe një parti parlamentare opozitare, cila është bashku këtij procesi, dhe ne na duhet për secilin miratim të marrëveshjeve 2/3 e kuvendit, ku do të mirën ato vota? Si kur tash nuk e ka mbështetjen e partive opozitare, 2 partive më të mëdha opozitare, si munden me u miratu marrëveshjet me 2/3, kur nuk është lista sërbska, nuk janë 2 partitë të mëdha shqiptare. Ne nuk mund të arrijmë konsenzus të brendshëm nacional për procesin e dialogut. Si mund të kemi konsenzus ose si mund të kemi pajtueshmëri me Serbinë, kur në Kosovë ka kaq shumë fragmentime. E para çka duhet të bëhet është të kemi konsenzusin nacional brenda Kosovës dhe pastaj ai konsenzus të përcjellet në tavolinën e bisedimeve me palën tjetër që është shumë armiqësore se sa vetëm partitë politike shqiptare mes veti. Por tepër e rëndësishme ka qenë që të paktën faktori politik shqiptar të ketë një konsenzus. Me mënyrën dhe formën se si u bë të shtunde nuk kuptua se nuk ka ardhur deri taj konsenzus. E kemi pa shumë më herët se kushti i 2 partive më të mëdha opozitare kanë qenë zgjedhjet. Propozimi janë ka qenë që të caktohet data zgjedhjeve, në shkëmbim që të kemi një konsenzus para prak për këtë proces, por të dihet se çfarë kërkohet. Do të thënë, u tha shumë herë ose është proklamuar se me platformën e PSD-s do t'i heqen kompetencat presidentit, përderisa dje u rikonfirmua dhe nga presidenti se ai do të vazhdojë me kompetencat e tij kushtetuese. Ai sot është natyrisht është nisë dhe do të jetë në New York me presidentin Vučić, që jam e sigurt që do të jetë po i njëjti format që do të vazhdojë edhe në Bruksel, ai me presidentin Vučić, ekipi negociator qeveritar apo parlamentar me ekipin negociator tjetër nga Serbia. Por, do me thënë, nuk ka pas qartësi dhe nuk ka pas, themi, një mbajtje në ato krejt që ka është thënë, sa i përket dialogu dhe sa i përket ekipit negociator. Dhe natyrisht që në një proces të tillë dhe një nguti të tillë, për të votu dhe në një takim të sodit që ndodh në Bruksel, ne e shohim që këto dyat nuk janë duke shkuar në funksion njëra tjetrës. Ne nuk kemi të shiqur normalizimin. Në fakt, ne prej një raporti jo normal, vetëm me Serbinë, tash kemi kaluar në një raport tjetër, jo normal me Bashkimin Evropian, që është rikonfirmuar për herë të dytë, po që është edhe kjo legjitime. Do të thonë me një partner në cilin vazhdimsi ke zhgënjime, siç ne kemi pas me Bashkimin Evropian, por me cilin prap duhet të kemi strategjinë se si duhet të dalim në anën tjetër dhe si duhet të jetë vazhdimësia e bisedimeve të Kosovës me Bashkimin Evropian. Zonja Imazha, nëse strategjia dalse e BE-s është vetëm largimi i taksës, ju do ta largoni taksën nëse do të ishit në vend të kryeministit Haradinaj? Absolutisht jo. Jo, do të qëndroni pas taksës, sepse nëse është ai opsioni vetëm për normalizuar edhe këto marrëdhënie. Po veç e thash edhe më herët që unë nuk do ta bëja vendimin siç e ka bërë qeveria e Kosovës. As herën e parë, as herën e dytë. Herën e parë ka bërë 10%, ka qenë, domethënë, jo shumë me ndonjë pesh. Herën e dytë është 100%, po herën e dytë është dashur të specifikohen disa gjëra të cilat
përcaktohen shumë ma qartë dhe cilat nuk i kanë për bazë masat mbrojtëse si që është thënë fillimisht. Është taks politike, pajtohen plotësisht dhe natyrisht që duhet të ketë dialog me Bashkimin Evropian. Do me thonë, absolutisht taksa nuk do të hiqej, por duhet të jetë cili është kushti i përmbushjes. Dhe nëse kujtojmë se në kësi mënyre Serbia do ta njohë Kosovën, nuk do ta njohë, kjo do të vazhdoj, por atëherë si do të jetë raporti ynë me Bashkimin Evropian, këtë duhet ta dimë. Dhe këtë kryeministri duhet t'ia komunikojë edhe qytetarëve të Republikës Kosovës. Me gjithë këto zhvillime përmendë zgjedhjet si zgjidhje të këtyre problemeve, thatë që duhet partitë tulen dhe caktojnë një ditë të zgjedhjeve. Mendoni që jemi gati për zgjedhje me gjithë këto punë që i kemi përpara, zonja Imazh? Po unë besoj që duhet të ndalet një dinamike cila ka humbë orientimin në Kosovë dhe kjo dinamike është dinamika vendimarrjes. Për shembull, një rast konkret, sot fillon afati i legalizimit të armëve në një vendim që jashtëligjshëm ministri i brendshëm, i cili do të jetë në fuqi për 6 muaj të ardhshëm, në cilin synohet të legalizohen 260.000 armë të vogla dhe të mesme, me një vendim i cili pezullon nene të kodit penal të Kosovës, të bazuar në një listë tjetër, i cili është në kundërthanje me kodin penal, por afati i cili si ka skadu. Tash, nëse kjo është vendimarrja dhe politika në Kosovë, unë jam totalisht pro zgjedhjeve dhe kundër kësaj forme të vendimarrjes. Mos harrojmë se është po kjo qeveri që ka bërë një shpenzim enorm të mjeteve të buxhetit, të pa llogari dhe ka ngarkuar administratën e Kosovës si asnjëherë më parë. Qoftë me emërime politike, qoftë me madhësi të saj, qoftë me mungesë efikasiteti, dhe ka fut çdo gjë në pazar të partive politike pjesë të koalicionit qeverisës. Gjitha partitë synojnë pushtetin, por nëse pushteti është me çdo kusht për forcim partive politike dhe jo për shtetin, atëherë me të vërtetë duhet të ndërpritet mandati i kësaj qeverisje. Dhe unë sot jam e skandalizuar kur shoh fotografi nëpër portale, të cilat i përmende, të armëve, të shkurta dhe të gjata, dhe thot prej sot fillon legalizimi i armëve dhe është një proces shumë i lehtë që mund ta bëni në stacionin policor. Deri kush është fundi që mendurisë së vendimarrjes në Kosovë? Unë këtë du ta pyes edhe kryeministrin edhe ministrin e brendshëm. Ne sot kemi ma tepër fatalitete në rrugët e Kosovës, se so asnjëherë më parë, vetëm si rrjedhoj e mungesës rregullave të mirëfillta dhe natyrisht rritjes së frustrimit të popullsisë. Se natyrisht se kemi vozic të frustruar ose kemi vozic të pa njoftuar mirë me rregullat e komunikacionit, që tregon për një proces tjetër të korruptuar për brenda marrjes patentëve të tjera, dhe çdo javë në Kosovë vdesin 2 ose 3, nëse nuk është rrit numri më tepër. Nëse do ta kishim një vrasës serik të lirë, kjo do të shkaktonte panik në popull. Kjo është vetëm me trafik. Paramendoni tash, brenda periudhës 6 mujore, parashihet legalizimi 260.000 armëve. Tash krejt këta posedues të armëve, të cilët i kanë armë pa leje, do të ndjen të lirë të ecin ose të jenë të mbajnë armë të haptazi. Dhe ne e dim se çfarë ndodh me energjinë, me gjakënxehtësinë dhe çka nesër do të ndodhë nëpër shkolla. Kryeministri disa herë ka marrë në Parlamentin e Kosovës shembull rastin e Shteteve Bashkuara të Amerikës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë rasti më i keq i mundshëm të mirët për përdorimin e armëve. Për arsye se Shtetet e Bashkuara të Amerikës prej vitit 2001 deri në vitin 2018 janë vrarë më shumë fëmijë në numër në shkollat e Shteteve Bashkuara të Amerikës, sesa që janë vrarë ushtarë në gjitha luftat që i kanë pas Shtetet Bashkuara të Amerikës prej 2001 deri 2018. Nëse kjo për dikën është më e rëndësishme, patriotizmi ose fyrja e zonjës Mogherini, sesa kjo që ka po ndodhur më anë, për mua është totalisht e papranueshme. Kjo vetëm një prej rasteve. Mos flasim për nimëri vendime tjera, të cilat kanë krijuar një disbalancë total në mirëqenie në Kosovë, vendime që shkojnë në ekstrem të benefiteve të dikujt dhe të mos përfaqësimit të interesave të dikujt. Prej sot e keni në grevë gjithë stafin mjekësor të QK-s, si rrjedhoj e mos ngritjes pagave, po keni kryeministër që ja ka dyfishu veti rrogën prej mujit dytë në zyre. Domethënë, nëse e shiqojmë politikën si të përgjithshme raportin me Serbinë, unë nuk e konsideroj që për një qytetar të zakonshëm të Republikës Kosovës normalizimi ose dialogu me Serbinë është gjëja më e rëndësishme, po për konsum politik. Mirën të udhëheq sa i përket mbajtjes pozitave tyre dhe shitjes se këto janë të rëndësishme dhe këto po na kërkojnë të hujt. Jo, detyra e parë e secilit njeri në pozit është përmirësimi i jetës qytetarëve dhe kjo qeveri nuk e ka bërë. Është disa vite pas luftës të drejtën zonja Imazh që politika merret me tema të mëdha dhe jo shumë me përditshmërinë e qytetarëve. Si alternativë jeni gati për zgjedhje? Po besoj që
pak është e rëndësishme si alternativa ne na konvenon, po mendoj që është e domosdoshme për Kosovën. Natyrisht se jemi të gatshëm dhe do t'jemi në procesin zgjedhor në momentin ku shpallen zgjedhjet. Por gjithashtu dhe do t'insistojmë që sa më parë të ketë zgjedhje në Kosovë. Po ju pyes a jeni gati për shkak se ka pas disa lajme për referohen medjave që kanë thënë që ju dhe Ilir Deda nuk jeni më bashkë, ai nuk do të vazhdojnë alternativë, ose keni diçka, jeni në kundërshtim për disa vendime që janë marrë në këto ditë? Jo, mendoj që kanë ndodhur dy lajme të cilat pastaj e kanë ushqyer njëra tjetrën, por që nuk janë të lidhura. Ka qenë zhgënimi i Ilirit natyrisht që është edhe i gjithë qytetarëve të Kosovës me proceset politike në Kosovë dhe deklarata e tij se ndoshta në zgjedhjet e ardhshme ndoshta nuk do të jetë pjesë e politikës ose nuk do të garoj, për arsye se ndjehet se s'ka çka t'i ofrojë elektoratit në rast se vazhdon ky proces, qoftë me ndryshim të kufive ose me mungesën e ofrimit zgjidhjeve të përgjithshme për jetën në Kosovë. Dhe pastaj është dy mendime të ndryshme që i kemi pas në raport me dialogun dhe me procesin. Dhe mendoj që ajo është sharu çdo gjë në mbledhjen e kryesisë, ku ne edhe kemi dalë me një deklaratë. Iliri ka qenë pjesë e mbledhjes, ka qenë pjesë e procesit vendimarrjes dhe është natyrisht, ne kemi qenë edhe bashkë edhe në ditën e votimit, ditën së lemnet të votimit të ushtrisë dhe vazhdojmë natyrisht me alternativen, por mendoj që gjithë ajo zhurmë u bë për shkak se, ose gjithë ai perceptimi i mediave u bë për shkak se doli, domethënë, qëndrimi i tij për zgjedhjet e ardhshme dhe pastaj qëndrimi ynë për dialogun. Por absolutisht ne jemi Parti Liberal Demokrate, vendimet miren me procesin zgjedhor, domethënë me procesin e brendshëm, me ashtu siç është përcaktuar dhe me statutin e partisë, me shumicë votash dhe respektoj edhe unë, kom pas edhe unë vendime që më ka kthy Këshilli i Përgjithshëm i Alternativës. Domethënë ne 3 muaj më parë kemi pas një vendim cilin bashkë me Ilirin kemi propozuar para Këshillit të Përgjithshëm dhe nuk ka kalu. Domethënë kjo është një formë e demokracisë ku ka lloj-llojshmëri të mendimeve, se nuk është që thot dikush e bëjmë, edhe asnjë mënyrë ose asnjë formë nuk duam të krijojmë parti në cilin është një vendim ose një formë totalitare vendimarrjes ku bëhet çfarë thon udhëhecit ose shefat e partisë dhe tjerët vetëm e bëjnë aminin dhe pastaj ju shërbejnë interesave të tyre ose vendimeve që ata i marrin. Pra, probleme në alternativë nuk ka, sepse atje përshkruan problemet në alternativë, kemi strajpin e fundit për sot, nuk kemi probleme në alternativë. Ne konsiderojmë që kemi vendimarrje dhe proces demokratik. Nëse është kjo diçka e re për Kosovën, atëherë të përgatiten se kanë me pa dhe të tjera të tilla. Okej. Shumë faleminderit për opinionet e juaja, zonja Imazh, faleminderit që ishen Imazh. Faleminderit për ftesën. Të nderuar shikues, po e përfundojmë këtë pjesë të parë të emisionit Imazh. Në vazhdim do të jetë kolegja ime Aida Gashi, sot do të flas për arsimin gjatë gjithë viti. Emisioni Imazh, sidomos pjesa e dytë, ka folë për arsimin për shkollat, duke i ditur edhe rëndësinë që ka. Kësaj radhe do të flasim për shkollat me shumë nxënës, të cilat po sjellin probleme të shumta, sidomos për cilësinë në arsim. Qëndroni ende me Imazh, është marketing në vazhdim.